Raportin vjetor të veprimtarisë Autoritetit për informimin mbi dokumentat e ish-Sigurimit të Shtetit për vitin 2017, raporti vjetor i veprimtarisë Komisionit të Prokurimit Publik për vitin 2017, projekt vendim për zgjedhjen e anëtarëve të Komisionit të Prokurimit Publik, diskutime për çështje jashtë rendit ditës, ju njoftoj se vijon puna në komisionet parlamentare për shqyrtimin e çështjeve tjera të parashikuara për ditën e sotshme. Lidhur me proces verbalin, ka vërejtje? Nuk ka, miratohet. Ju njoftoj se janë propozuar 5 projekt ligje, 4 nga Këshilli i Ministrave dhe 1 nga deputetët, gjithashtu është depozituar dhe projekt ligji për përcaktimin e procedurës veçantë për negocim dhe lidhjen e kontratës me objekt projektimin, realizimin e projektit urban dhe godinës së re të teatrit kombëtar, i cili është kërkuar me procedurë të përshpejtuar shqyrtimi. Votimi do të bëhet së bashku me çështjet tjera të rendit ditës. Materialet do t'i gjeni si gjithnjë në faqen zyrtare të Kuvendit në internet. Titujt e tyre i keni të gjithë para në njoftimet në tavolinë. Çështja e parë e rendit ditës është raporti vjetor i veprimtarisë Autoritetit për informimin mbi dokumentat e ish-Sigurimit të Shtetit për vitin 2017. Ju njoftoj se lidhur me këtë raport janë bërë 2 kërkesa, një kërkesë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, e firmosur nga kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zoti Spaho, dhe një kërkesë nga nën kryetarja e grupit parlamentar të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim. Duhet njoftoj se kërkesa nga Lëvizja Socialiste për Integrim duhet jetë nga kryetari i grupit ose me porosit tia, në zbatim të rregullores. Megjithatë, kjo ka pak rëndësi, pasi sipas rregullores nëse ka kërkesë për debat për një raportim të institucionit kushtetues, sigurisht që ajo do të realizohet. Për këtë çështje, pasi dëgjojmë raportin nga zonja Sula, konferenca e kryetarëve do të mbledhet që mbështetjet rregullores të përcaktoj kohën e debatit. Atëherë ftoj zonjën Sula për të raportuar para Kuvendit lidhur me raportin vjetor të veprimtarisë Autoritetit për informimin mbi dokumentat e ish-Sigurimit të Shtetit për vitin 2017. Nderuari zoti kryetar, nderuar zotëri deputet, mirë se u gjej. Raportimi i sotëm përmbledh punën e bërë nga Autoriteti për informimin mbi dokumentat e ish-Sigurimit të Shtetit gjatë vitit 2017 dhe synimet dhe sfidat përmtej. Në këtë vit të parë, Autoriteti ka mundur të përballojë një fluks shumë të madh pune, pasqyruar gjërësisht në raportin vjetor të punës së shumë fishuar për ju. Këtu kam edhe kopjen e raportit, besoj që është e gjitha në tryezat tuaja. Cila ka qenë qasja jonë strategjike? Autoriteti i përbërë prej 5 antarësh, me ndihmën e partnerëve vendas dhe ndërkombëtar, në konsultim me grupet e interesit, që përfshin në radh parvetisht përndjekurit politik, zbërtheu ligjin në hapa konkrete dhe miratoi dokumentin e strategjisë për vitin 2017-2021, i cili na shërbeu si dokument udhëzues për aktivitetin e Autoritetit të sapo krijuar dhe përcaktoi drejtimin dhe fokusin për planet afatgjatë dhe afatmesëm. Për të arritur përmbushjen e këtyre detyrave, pra që na cakton ligji, neve synojmë së pari të krijohet një arkive integruar me të gjithë dokumentat e prodhuara ose të lidhura me veprimtarinë e ish-Sigurimit. Së dyti, të kthehet institucioni pra të kthehet në një shërbim arkivor aktiv dhe bashkëkohor për studiues dhe përfaqësues të mediave brenda dhe jashtë vendit. Së treti, të krijohen kushte për rishqyrtimin e historisë në planin personal, familjar, të bashkësive apo të vendit tonë në përgjithësi, të kryejmë verifikimin e zyrtarëve që konkurrojnë për të zgjedhur ose emëruar në funksione të ndryshme të larta publike, të mbështesim përpjekjet e shoqërisë sonë për kuptimin e të kaluarës komuniste në Shqipëri, duke e kthyer institucionin në një aktor të rëndësishëm të kujtesës dhe edukimit qytetar, të mbështesim procesin e kërkimit, gjetjes dhe identifikimit të atyre që u zhdukon ose ekzekutuan gjatë komunizmit, duke qartësuar fatin dhe rrethanat e tyre të ngjarjeve përmes kërkimit arkivor.
Misioni i institucionit tonë përcaktohet qartë në këtë dokument strategjik si mundësi i ushtrimit të së drejtës së çdo interesuari për t'u informuar mbi dokumentet e ish-Sigurimit shtetit dhe në përmbushje të këtij misioni, Autoriteti udhëhiqet nga disa vlera, siç janë transparenca, integriteti, bashkëpunimi mes institucioneve, brenda dhe jashtë vendit, të mësuarit e përditshëm dhe angazhimi proaktiv. I qasemi pra si europian punës sonë, e cila kanë themel të drejtat e njerëzit, dinjitetin, lirinë, demokracinë, barazinë para ligjit, shteti drejtës, duke u përgjigjur thirrjes Parlamentit Evropian për të mbajtur gjallë kujtimin e shkuarës, pasi nuk mund të ketë pajtim pa të vërtet dhe për kujtim. Gjatë këtij mandatit parë, gjatë këtij vitit parë, për të realizuar pra këto objektiva, u synua që institucioni jonë të themelohet dhe të punojë si një organ profesional efektiv, me personel të përgatitur, të angazhuar, në gjendje të krijojë një partneritet me homolog vendas dhe ndërkombëtar. Për të fituar kohën e humbur, kemi synuar të mësojmë shpejt dhe të arrijmë nivelin e institucioneve të pjekura tashmë si Gjermanisë, Bullgarisë, Polonisë, Rumanisë, Çekisë e tjerë. Struktura e raportit që është para jush ka disa kapituj, është kuadri ligjor, është aspekti ndërinstitucional, arritjet, sfidat dhe objektivat për të ardhmen. Kuadri ligjor e thash që na u desh të zbërthejmë ligjin ton dhe disa ligje të tjera që të themi janë në fushën e veprimit ton, dhe kjo u konkretizua në hartimin dhe miratimin e 18 akteve themelore, duke filluar që nga rregulloria e brendshme, udhëzime, projekt vendime, formular në zbatim të ligjit pra. Instrumenta që rezultuan komplekse dhe shumë specifike. Këto instrumenta na shërbyen për ngritjen dhe funksionimin e institucionit ton sapo krijuar dhe bën zbërthimin në terren praktik të legjislacionit të fushës së veprimit ton dhe fushave të tjera, fusha arkivës, përdorimi i dhënave personale, siguria kombëtare dhe menaxhimi i dokumenteve të klasifikuara, e drejta për informim, administrim dhe funksionim të institucioneve shtetërore dhe atyre kolegjiale, trashëgimisë kulturore. Qysh prej muajit janar të vitit 2017, për t'i ardhur në ndihmë të interesuarve, institucioni publikoi modelet e formularëve të aplikimeve pra të individëve, institucioneve, studiusve dhe medias. Për të përtheksuar është fakti që institucioni zhvilloi 72 mbledhje, Autoriteti pra, zhvilloi 72 mbledhje, mori 79 vendime, për cilëve 68 me vota unanime dhe 11 me vendimarrje pro dhe kundra. Gjë që tregon që institucioni ka qenë, të themi, koheziv në qasjen e vet dhe në përfytyrimin se si do t'i ndërtonim gjërat. Arritja e parë arkivi integruar, hapi thelbësor i punës ishte identifikimi i fondeve arkivore. Ky u bazua në përkufizimet përcaktuara me ligj dhe në një bashkëpunim të ngushtë me institucione të ndryshme të rrjetit arkivor të Republikës së Shqipërisë. U identifikuan rreth 32 milion faqe, 2.3 kilometra fond arkivor, letër plus mikrofilm, rreth 80% e fondit, i cili besojmë se po pasurohet më tej përmes negociatave dhe një bashkëpunimi me arkiva të ndryshme të rrjetit, që të cilat i mbajnë fondet akoma të papërpunuara. Janë identifikuar 250.000 kartela, mijëra regjistra, mjetet ndryshme kërkimi e tjerë. Ky identifikimi hapi rrugës finalizimit të një vendimi të posaçëm të Këshillit të Ministrave që është shumë thelbësor për punën tonë, që vën në dispozicion dhe kalon në administrim këto dokumenta pra të identifikuara, përfshirë mjete bardhëse që nga mikrofilmat, kompjuterat, mjetet ndryshme kërkimi pra të gjitha nga arkivat ku ndodheshin në arkivën tonë. Vënë në dispozicion dhe kalim në administrim. Kjo VKM përcaktoi dhe përgjegjësitë kritike për fazën tranzitore, që ishte viti i parë dhe pak nga viti i dytë, ndërkohë që administrimi i fondeve bëhet nga institucioni jonë, që ne e kemi shkurtuar ish për lehtësi komunikimi, përgjegjësia për fond ruajtje dhe duke përfshirë dhe aspektet sigurisë, i mbetet arkivës treguese për aq kohë sa ish paiset me infrastrukturën e vet për ta kryer këtë funksion, pra dhe për të bërë fond ruajtjen. Në bazë të kësaj VKM-je, këtij vendimi pra të Këshillit të Ministrave, u firmosën 3 marrëveshje bashkëpunimi shumë të rëndësishme me Ministrinë e Punëve të Brendshme, Drejtorinë e Përgjithshme të Arkivave dhe Shërbimin Informativ Shtetëror për marrjen dorëzim të dokumentave arkivore. Janë 3 marrëveshje shumë specifike, përcaktojnë modalitetin, proceset, personat që merren me këtë dokumentacionin, monitorimin dhe kanë funksionuar. Aktualisht, lajmi i mirë është që është vënë në dispozicion dhe është marrë plotësisht fondi arkivor i ish-Sigurimit shtetit që ndodhej tek Shërbimi Informativ Shtetëror.
është vënë në dispozicion plotësisht dhe është marrë në dorëzim pjesërisht Fondi Arkivor i Ministrisë Brendshme dhe Drejtorisë Përgjithshme të Arkivave. Jemi ende në finalizim të këtij procesi për marrjen në dorëzim të Fondit Arkivor të Ministrisë Punëve të Brendshme. Proces i cili do të vazhdojë këtë vit. Gjej rastin falenderoj titullarët e këtyre institucioneve për korrektesën në zbatimin e ligjit dhe për në suportin e menjëhershëm që i dhanë institucionit tonë, qoftë për dorëzuar materialet, qoftë për t'i hostur këto materiale. Krijimi i arkivës së institucionit bëri të mundur që të zhvillohen mjete kërkimi dhe procese të brendshme më efikase për t'i përgjigjur më mirë kërkesave të nevojës për informim. Hallka e dytë është informimi, qëllimi për cilën jemi krijuar. Siç jemi ndjeni, bëhet ndaj individëve, familjeve, institucioneve publike, kushtetuese, studiuesve dhe medias. Për sa i përket palëve të prekura në vitin e parë për atë punës janë legjitimuar rreth 280 kërkesa individuale. Ju rikujtoj që kërkesa e parë që morëm ishte në muajin shkurt, kërkesa nga familja e nderuar Kokalari, në rastin e 100 vjetorit lindjes saj dhe vijoi me emra të tjerë të shquar të disidencës dhe vazhdon ky numër duke u rritur. Për sa i përket verifikimit të figurave, informoj jo pa kënaqësi, po gjithsesi duke konfirmuar ambicie më të mëdha për këtë vit, kanë kaluar në filtrin e verifikimit pasërtisë figurës rreth 821 kandidat apo zyrtar përpara emërimit apo ngritjes në detyrë, kjo deri në dhjetor të vitit 2017, apo kandidat për deputet për zgjedhjet e shkuara në kuadër të transparencës fushatës zgjedhore. Nga këta, 795 rezultuan të pastër, kurse 13 persona figuruan pozitiv në kërkim. Rastet janë referuar institucioneve kërkuese. Nga këto kandidat, 197 emra kandidatësh kanë aplikuar për të zgjedhur si antar të institucioneve të vettingut ose të reformës në drejtësi, vlerësimit kalimtar pra, si antar të Komisionit Pavarur të Kualifikimit, gjyqtar të Kolegjit Posaçëm të Apelimit. 51 kandidat janë ata për të zgjedhur si antar të Këshillit Lart Gjyqësor dhe antar në Këshillin e Lartë Prokurorisë. Autoriteti ka trajtuar edhe kërkesat paraqitura që nga institucioni i Presidentit të Republikës, nga Kuvendi i Shqipërisë, Avokati i Popullit, nga subjektet politike ku vlen për të lavdruar 2 subjekte politike, PDI-u dhe APD, për zgjedhjen në Kuvend, Ministria e Bujqësisë e Brendshme, Drejtoria e Policisë, Ministria e Financave dhe Ekonomisë, Qendra e Studimeve Albanologjike, Rektorati i Tiranës, Fakulteti Ekonomik, Fakulteti Gjuhëve Tuaja, Ministria për Europën dhe Punën e Jashtme, Drejtoria e Përgjithshme Arkivave etj. Lista e institucioneve sapo vjen dhe po zgjatet. Pra është kuptuar se si funksionon, i është dhënë rëndësia e duhur dhe kërkimi i verifikimit figurave për postet larta ka ardhur duke u shtuar, ndonse nuk është aty ku duam ne akoma. Për sa i përket kërkesave për media dhe studius, dihet botërisht nga ne që historia jonë është shkruar gjatë diktaturës dhe ka nevojë patjetër për të zbardhur dhe për të rishqyrtuar. Në vitin e parë kemi pasur 25 studius ose përfaqësues të mediave që kërkuan njohjen me dokumenta të veçanta për qëllimet kërkimit shkencor dhe të edukimit qytetar. Procesi i vënies në dispozicion të kërkuesve kalon përmes kërkimit, digitalizimit, anonimizimit. Është një proces që kërkon shumë punë, për shembull për të ilustruar, janë digitalizuar rreth 30.000 fletë, janë anonimizuar rreth 9.000 fletë dhe natyrisht që ky proces paraprihet nga procesi i deklasifikimit, sepse shumë materiale janë në nivel klasifikimi sekret dhe tepër sekret, rreth 9.000 dokumenta janë deklasifikuar në vitin e parë. Çdo gjë që kemi bërë nuk ka qenë e mundur pa një bashkëpunim institucional efektiv. Me kënaqësi ju raportoj se kemi pasur rreth 6 marrëveshje bashkëpunimi, të cilat i kemi firmosur dhe kanë funksionuar. Spari me institucionet arkivore që u përmenda, së dyti me Drejtorinë e Sigurimit të Informacionit Klasifikuar, e njohur ndryshe DSIK, na ka trajnuar, asistuar për njohjen dhe zbatimin në praktik të gjitha ligjeve dhe akteve nënligjore që normojnë punën me dokumentat me nivel klasifikimi, për një institucion që nuk është krijuar për t'i mbajtur të mbyllura dhe të fsheta, po përkundrazi për t'i dhënë. Me Komisionerin e Drejtës për Informim dhe Mbrojtjen e Dhënave Personale, kemi punuar ngushtë për ta internalizuar tërësisht vlerën e ruajtjes dhe garantimit të drejtës për informim, por pa cënuar privatësinë e palëve të treta dhe palëve të prekura. Tjetër, kemi pas marrëdhënie të ngushta bashkëpunim me Ministrinë e Mbrojtjes, Ministrinë e Kulturës, Universitetin e Tiranës, QSA, Muzeun Kombëtar e tjerë, për gjitha ato institucione për të cilat historia, kujtesa është në qendër të vëmendjes. Spesi, pushteti vendor po ashtu po shpreh interes dita ditës,
për të zhvilluar ballafaqim dhe dialog për të shkuarën në nivel lokal. Ka spikatur këtu Bashkia e Tiranës, e Tepelenës, e Shkodrës, e Mirditës dhe së fundi e Konispolit, bashkëpunimi i cili kulmoi me ekspozitën dokumentare për 10 mijëra faqeve të përndjekjes komuniste në Konispol. Bashkëpunimi ndërkombëtar, po ashtu si institucion i sapo krijuar, bashkëpunimi ndërkombëtar ka qenë thelbësor dhe na ka ndihmuar shumë për ta ngritur nivelin tonë të punës. Spikat homologu gjerman, ku dhe ne kemi marrë ligjin si model, por dhe ato bulgar, rumun dhe polak, cilët e kanë aplikuar ligjin me mjete pak më modeste të vendeve të themi jo aq të pasura. Kulmoi aktiviteti jonë ndërkombëtar me pranimin e institucionit tonë si antar vëzhgues i rrjetit evropian të arkivave të policive politike të Evropës Qendrore Lindore, me rekomandim dashamirës të institucionit të hapjes dosjeve të Stasit. Asistencë serioze kemi pasur dhe nga prezenca OSB-s në Shqipëri, për mbështetje ligjore në fazën e artimit të akteve të brendshme dhe për trajnim në institucione homologe të antarëve të Autoritetit, në rastin konkretisht në Berlin. Nga ambasada gjermane kemi pasur ndihmë të çmuar për pajisje me mjete digitalizuese dhe film lexuese, që janë goxha të shtrenjta dhe me buxhetin tonë kishim pa mundur t'i realizonin. PNUD-i në Shqipëri, me ndihmën e qeverisë italiane, na ka asistuar për artimin e dokumentit strategjik të IDSSH-s, për artimin e planit të digitalizimit të arkivës së Autoritetit dhe një financim të pjesëshëm fillestar për disa pjesë të projektit digitalizimit që ka të bëjë me mbështetje logjistike për disa aktivitetet kujtesës. Një ndër dy projekte që kemi ku ka spikatur kërkimin dhe kujtesa kanë qenë dy, pra është e para roli i Sigurimit në shkencë dhe në jetën e dietarëve dhe intelektualëve të kohës. Kemi fokusuar periudhën 45-54. Janë përzgjedhur, është një ndihmë e qeverisë zvicerane, janë përzgjedhur studios shumë ndër më të mirët që kemi, dhe të cilët po shqyrtojnë pra dokumentat e ish-Sigurimit për sa i përket ndikimit të tyre në shkencë dhe në teknologji. Botimi do të vijë së shpejti. Projekti tjetër quhet Përkujtojmë për të përshëruar dhe të parandaluar. Konsiston në mbledhjen e dëshmive gojore të rezistencës dhe triumfit të dinjitetit njerëzor. Do të vazhdojmë me krijimin e një platforme online të këtyre dëshmive, të cilët e pasurojnë arkivin e Autoritetit jo vetëm me dokumenta, por edhe me qasjen dhe përjetimet e vetë personave që kanë qenë pra të prekur nga sigurimi i shtetit. Komunikimi i mesazheve kryesore të këtyre dëshmive u realizua përmes instalacionit artistike dhe muret kanvesh që u shfaq në 6 qytete të Shqipërisë në vigjilje të 9 majit, ditës së Europës. Nga ana tjetër, në bashkëpunim me Institutin e Studimit Krimeve dhe të Pasojave të Komunizmit dhe Qendrës së Studimeve Albanologjike, është bërë thirrja për një konferencë ndërkombëtare, titullohet Të mohuar nga regjimi, burgjet, sistemi internim dëbimeve dhe puna e detyruar në Shqipëri, që do të mbahet me 30 tetor dhe synon qasjen historike-juridike ndaj institucionalizimit të punës detyruar gjatë regjimit komunist. Pjesë e këtij projekti është dhe hulumtimi mbi historitë jetësore të ish-kampit të Tepelenës, si dhe konceptualizimi një qasje përsëri historike dhe juridike mbi fenomenin e kampeve në vitet 44-55. Më vlen ta theksoj se partnerët ndërkombëtar ndonë se kanë qenë bujar me ne për sa i përket aktiviteteve të memorjes dhe trajnimeve, në përgjithësi nuk kanë dashur të përfshihen në investime ose në ndihmë për infrastruktura popaga, kështu që mbetet në agjendën e qeverisë dhe këtij parlamentit na mbështesi me plotësimin e mjeteve të nevojshme për të ecur sa më parë në zbatimin e këtij ligji që kemi në dorë. Aktivitetet në fushën e edukimit qytetar dhe ato kanë qenë një ndër sukseset që do doja t'i rreshtoja shkurtimisht me kënaqësi dhe me krenari. Kemi qenë aktiv në përkujtimin e ngjarjeve të rëndësishme të përndjekjes komuniste, duke bashkëpunuar ngushësisht me shoqatat e ish-përndjekurve, familjeve të prekurave, institucioneve partnere. Përkujtimin përgjithësi ka synuar ekspozimin e materialeve arkivore në formë digjitale të përpunuar të deklasifikuar kuptohet, me pjesëmarrje aktive të historianëve të fushës dhe të periudhës, duke bërë bashkë sa më shumë grupe të shoqërisë, sidomos duke përfshirë rinin. Aktivitete përkujtimore, për shembull si 100 vjetori i Mysuneko Kalarit, për vjetori i hedhjes së quajturës bombë në ambasadën sovjetike, tragjedia e inxhinierëve të Kënetës Maliqit, 7 vjetori i ekzekutimit të grupeve deputetëve këtu në këtë sallë parlamenti, nëse ju kujtohet, në 10 tetor vjet, apo përkujtimi 23 gushtit si ditë europiane e përkujtimit të viktimave të sistemeve totalitare, qoftë fashizëm, qoftë komunizëm. Përkujtimi 30 gushtit si ditë ndërkombëtare të zhdukurve.
organizimi një maratone televizive me temë pasojat e sistemeve totalitare, janë përcjell shumë mirë nga publiku, i gjerë dhe media. Në këtë kuadër, gjatë vitit 2018, po vazhdojmë të zhvillojmë ekspozita me materiale arkivore, të klasifikuara të zbardhura, të cilat hapin dosjet e ish-Sigurimit në përputhje me ligjin tonë. Ju kujtoj, kemi bërë hapjen e dosjes së Spaçit, prej mijëra faqesh, në vigjilje të revoltës, 45 vjetore të revoltës Spaçit, 10 mijëra faqe të përndjekjes në Konispol, ku ishin tragedia e të ashtu quajtit grupi Çam në ushtri e tjerë, tema shumë interesante që akoma nuk i kam gjithë përgjigjet në publik, dhe kështu me radhë parashikojmë të ekspozojmë koleksione me vlerë pa diskutueshme historike dhe edukuese, si ajo për shembull e besimit Bektashi, fondi i kampeve, burgjeve dhe punës detyruar në përgjithësi. Në plane është ekspozimi i dokumentave arkivor për lëvizjen politike të Ahmet Zogu dhe për krahasve të tij, fondi mbi Kosovën, bashkëpunim me Institutin e Historisë në Kosovë dhe këtë këtu në Tiranë, ku ka historitë e migrantëve kosovar dhe fati i tyre në Shqipëri. Me pak fjalë, mbasi i thash ato që na kanë pëlqyer dhe kemi qenë të kënaqur që kemi avancuar gjatë këtij viti të parë, do doja të ndaj me ju dhe sfidat. 2 shqetësime të mëdha kemi në AIDSSH, spari kushtet fizike të ruajtjes së fondeve dhe së dyti radhat e gjata të kohëpritjes së klientëve tanë. Për sa i përket kushteve fizike, më lejoni t'ju them që materialet janë të gjitha të një vlere historike të papërsëritshme, janë pjesë e trashëgimisë kulturore tonën, është një trashëgimi shumë e vyer për ata që duan të dinë se ç'ka ndodhur. Neve vërtet kërkojmë kushte financiare, mbase nuk është vendi këtu të detajoj, por vërtet është e nevojshme që neve materialet arkivore të kësaj rëndësie të posaçme historike ti sigurojmë më së miri, jo më shumë se sa ato kushte teknike profesionale që specifikon ligji shqiptar dhe normat tona. Do donim shumë vëmendje në Parlamentit dhe qeverisë që të na plotësojnë kushtet sa më parë, sepse koha vërtet nuk pret, dokumentat janë vërtet sensitive dhe nuk i rezistojnë mirë lagështisë apo kushteve tjera të papërshtatshme. E dyta që më shqetëson po ashtu është radha e gjatë e kërkuesve. Me pak fjalë, këtë vit vëmë re një rritje të madhe të fluksit. Kemi rreth 2 fishim të kërkesave për individ dhe 4 fishim të kërkesave të studiuesve dhe medias. Presim një fluks shumë të madh për sa i përket verifikimit figurave me aprovimin nga Parlamenti të ligjit të vettingut policisë, ku ne presim rreth 12.000 antarë të personelit policisë të kalojnë në filtrat tanë. Kështu që ju bëjmë thirrje për të na plotësuar atë numër të personelit i cili është aprovuar në këtë parlament në dhjetor të 2016-s, dhe në vend të 25 personave që kemi sot, kemi 55 persona të sekretariatit teknik, me qëllim që radhat mos gjasin disa muaj, por të jemi sa më të qartë dhe sa më efektiv. Një diçka tjetër që do doja ta ndaj me Parlamentin, përveç nevojës të ngutshme pra për buxhet, është momenti që po kaloni buxhetin suplementar, ne kemi paraqitur kërkesat tona, ju lutem, pra të plotësohen kushtet për godinën dhe të plotësohet personeli i cili akoma është i cunguar. Një kërkesë tjetër e institucionit ton, që kemi konsultuar edhe në Komisionin e Ligjeve dhe Drejtave të Njeriut dhe pak a shumë kemi konsensus, është të na mbështetet iniciativa për përmirësime ligjore dhe procedurale. Disa 4 kërkesa kemi për sa i përket ndryshimit ligjor, që mendoj që do të kënaqin edhe grupet e interesit që kanë pasur ndonjë rezervë në lidhje me ligjin. Spari, afati i kërkesës për verifikim të figurave të larta të mos jetë 2020 apo të shtyhet. Dyti, verifikimi të mos varet nga kërkesa e kandidatëve apo institucioneve, po të jetë automatik, ne këtë e kemi parë në Bullgari dhe funksionon. Treti, meqense po bëhet reforma zgjedhore, mendojmë që duhet ketë disa parashikime të caktuara që të lejojnë kandidatët për subjekte zgjedhore të kalojnë edhe në filtrin e institucionit ton, sepse ka një mungesë koherence. Dhe e 4, po dhe më e rëndësishmja, kërkojmë krijimin e një hapësire më të plotë brenda ligjit, që institucioni jon të kthehet në institucion të plotë për kujtimi dhe të trajtojë çështjet pa kufizime të ngurta kohore. Kjo ishte ajo që kishim përgatitur. Në emër të Autoritetit ju falenderoj për vëmendjen. Sula. Nduli. Po? Urdhoni?
të falenderit kryetar, kisha 2 pyetje. Zoja kryetare e Autoritetit, a mendoni se duhet ndryshuar ky ligj për të qenë më eficient në zbardhjen e skaluarës për organin famkeq dhe terrë të sigurimit të shtetit, dhe a mendoni se ka ardhur koha që të pastrojmë jetën publike, politike dhe administrative të këtij vendi nga ish-Sigurimit dhe nga bashkëpunëtorët e tyre? E dyta, sa nga këta 140 deputet nga kryetari i Ruçit deri tek Mejriu kanë patur kurajën të drejtohen Autoritetit dosjeve për të parë të kaluarën e tyre çfarë lidh me sigurimin e shtetit. Sa nga qeveria, nga kryeministri, ministra, zëvendësministra, drejtorë drejtorie, drejtorë përgjithshëm, sa të zgjedhur lokal, kryetar bashkie, jo kandidat, janë drejtuar këtij autoriteti për të parë të kaluarën e tyre me sigurimin e shtetit. Ju falenderit. Ju lutem të kemi parasysh që është drejta e kolegëve deputet të bëjnë pyetje, mundësisht me shkrim për kursyer kohën. Ka pyetje tjera? Nuk ka. Zonja Sula? Edhe na vëndi? Mikrofonit e zonja Sula? Pyetja e parë juaja kishte bënte me a ndjet nevoja për të ndryshuar ligjin dhe kërkimi të bëhet automatik. Unë thash, ne besojmë si institucion që e mira është që çdo person, për sa kohë publiku e ka këtë pyetje dhe këtë shqetësim dhe shpeshherë në media përmendet, ka një dilemë publiku, kush ja lidhet me sigurimin e shtetit. Unë mendoj që çdo person nuk duhet lidhet pra në kërkesë të institucioneve apo të partive politike, sepse me sa e pam kjo nuk është se ka funksionuar unanimisht, ndonse ne jemi përpjekur, kemi çuar letra, kemi bërë divulgim të ligjit, kemi komunikuar me forma të ndryshme. Ne pam modelin bullgar, modeli bullgar e bën automatik verifikimin, mendojmë që nëse Parlamenti do të ishte mbështetës, kjo mund bëhet fare mirë. Për sa i përket numrit, unë ja u thash, janë rreth 800 e sa që kanë kërkuar vitin e parë, nga Parlamenti janë rreth 8 persona, por më lejon të them një gjë, ligji ka një gjë të bukur që i jep goxha privilegj medias. Më lejoni të them që ne kemi marrë një kërkesë nga një media lokale, e cila e bën këtë pyetje, kërkon statistik, neve po e përpunojmë këtë dhe shumë shpejt do t'ia vëmë publikut për dieni. Në kush është pra prezenca e personave të lidhur me sigurimin në Parlament. Kjo është. Ndërkohë që më lejoni t'ju përgëzoj personalisht, ju keni qenë nga ata persona që keni ardhur dhe keni promovuar verifikimin e figurës, është një gjë e mirë. Edhe juve, zotë Qefalia dhe shumë tjerë. Janë 8 ose 10 persona, po thash kërkesa e medias do të bëhet publike shumë shpejt. Vin vetë ne i bëjmë, ose sjell media kërkesi që ka ndodhur dhe do të bëhet transparenca me statistikë shumë shpejt. Faleminderit.